Në ditën botërore të lirisë së shtypit, ambasadorët e akredituar në vendin tonë bëjnë thirrje që media të veprojë lirisht dhe t'i garantohet liria e saj. Në një deklaratë shpërndar për mediat, ambasadori OSBE Eugen Wolfart u bëri thirrje medias shqiptare, autoriteteve shtetërore dhe partive politike të punojnë së bashku për të përmirësuar cilësinë e informacionit që i ofrohet publikut përmes medias. Ambasadori Wolfart mirëpriti edhe vendimin e kolegjit zgjedhor, që u njeh stacioneve televizive të drejtën për të vendosur vetë i përdorin apo jo kasetat e gatshme të partive politike. Media, thuhet në njoftim, ka një rol skajshmërisht të rëndësishëm në procesin zgjedhor në vijim, përmes informimit të qytetarëve lidhur me programet e partive politike dhe platformat e kandidatëve. Përmes raportimit objektiv dhe të balancuar, ajo kontribon në konsolidimin e demokracisë në Shqipëri, thekson Wolfart. Ndërsa ambasadorja britanike Fiona McLiam në njoftimin e shpërndar për mediat shprehet se gazetarët, blogerët, media dhe individët duhet të lejohen të veprojnë dhe të shprehen lirisht në mënyrë të sigurt dhe pa presion. Në njoftimin e McLiam vijohet më tej se profesionistët e medias i kanë borxh publikut të tyre për të raportuar ngjarjet në mënyrë të drejtë dhe me përgjegjësi, për të informuar dhe për të mundësuar debatin publik për të kuptuar çështjet, për të sfiduar qeveritë dhe udhëheqësit e tyre politik dhe të marrin vendime të informuara. Ambasadorja McLiam apeloi që gazetarët dhe redaktorët të raportojnë periudhën e zgjedhjeve ndershmërisht.